Vazoja më e madhe në botë prej letre. Na të ka lidhur, po themi, pasioni me lulet, me vazot, kujdesesh në shtëpi, apo si të shkoj mendja për një rekord të tillë? Kur e finalizova rekordin e parë dhe lindja e dëshira që e fitova, pastaj mendova pse mos të hulumtojnë listimet e rekordit, a ka diçka të veçantë. Kështu që pashën listimet e tyre nuk gjeta një punim të veçantë dhe gjigant, atëherë ideja ishte që tërë lidhmëria e këtyre letrave të paraqet popullin shqiptar të bashkuar çdo sfidë dhe sakrificë, lulet paraqesin dëshmorët dhe flamujt paraqesin gjitha shtetet që kanë njoft shtetin e ri të Kosovës. Domethënë ky punim ka një mesazh. Ka një mesazh. Pra, çmimi i dytë ka një lidhje me të parin, nga lulja më e madhe, pastaj shkojmë tek vazoja. Por tek çmimi, tek ky rekord i dytë Guinness, sa letra janë dashur? Është dashur të përdoren 69.000 copa letër, e veçantë 69.000. Po. Është e veçantë e ti për arsye se tër lidhja është bërë pa nxehtës. Gjitha copat i kanë formuar pa nxehtës. Pa ngjitje fare? Po, ka qenë ndër kushtet e rekordit që mos përdoret ngjitje, mirë po pjesa e letrës që formohet, janë 8 kande që formohen, pastaj lidhja bëhet me anën e tyre.